Burri s'i kryen detyrat ndaj grus. Gjithmonë është i lodhur. Shpesh më shkon mendja me tradhtu. A mendon se do të bësh zgjidhje? A mendon se kjo është e lejuar pse ai nuk i kryen obligimet ti tash me u çu edhe ti e dëmton ata përmes tradhtisë, po e dëmton veten tane. E shkatërron veten. Dije se tradhtia është një rrugë që po e nisi njeriu, pastaj nuk ka të nalur. Ruje veten, motër, bëhu faqebardhë, ruje moralin, bënu krenare. Nëse ndjehesh e lanë anash prej bashkëshortit, ulu ma mirë, daju prej tij. Kqyre njëherë problemin, ku është, çfarë ka ai, çka ka telashe, a ka probleme me naj magji, a ka probleme me shnet diçka, apo thjesht budallakia e tij, edhe qiti, shkruj kushtet, shkruj rrethanat, qiti në tavolinë, këtë, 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 e kërkoj këtë kusht, s'plotësohen gjanat, daju. Ma mirë daju se sa me tradhtu ashtu. Kjo nuk është në rregull. Absolut, absolut, absolut e keqja nuk e keqja nuk nuk pranohet në këtë formë që e ke përmend ti. Domethënë ti po mendon që është e lejuar ta bësh një gjë të tillë veç pse ai La ilaha illallah. Mos për Zot Zotit, mos i bëni këto gabime. Mos bini në grackat e shejtanit.